Tre muaj nga vrasja, familja Ademaj shpresojmë që rasti Liridonës dhe rastet tjera të gjykohen shpejt dhe pa gabime. Sot janë bërë tre muaj nga vrasja Liridona Ademajt. Vllai I saj, Leonardi ka thënë se dhimbja sa vjen e shtohet dhe se ata I mban shpresa që drejtësia nuk do të vënoj. Sot tre muaj që kurse na e kanë vrarë Liridonën tonë, dhimbja sa vjen e shtohet e neve na mban shpresa që drejtësia nuk do të vënoj. Pas kthimit në rigjykim të rastit të Marigona Osmanit, Leonarda Ademaj ka thënë që se shpreson që rasti Liridonës dhe rastet tjera të gjykohen shpejt dhe pa gabime. Derisa e vajtojmë vajzën dhe motrën tonë me dhimbje të thellë, po I ndjekim informacionet për gjykime të vrasjeve të vajzave që janë bërë me gabime që çojnë në rigjykime apo edhe për raste kur gratë janë abuzuar fizikisht dhe dhunuesi tenden të lirë ose rekomandohen publikisht. Ne bashkëndjejmë me të gjitha viktimat dhe familjarët e tyre. Shpresojmë që rasti Liridonës dhe rastet tjera do të gjykohen shpejt dhe pa gabime. Vrasjet e grave e kanë vendi në burg, të mbyllur dhe larg syrit publikut, ka shkruar Leonarda Ademaj në Facebook.